Mitrovica. Televizioni Parship në rajonin e Mitrovicës. Ajde ti su pra. Pa ja nekaj ju dujate, sam? A to sve pebe. Ja ti što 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 ti Te vjen e gjumë koshin, e tu nënës të këti ta qka me bo, ishe këto bratë, po boj se faqë aty, ishe ato, i dhnohët, vjen këto, vjen dhe me prënë nëna, i të nëseni, edhe i të bëjmë i fërë, që që të mali për të të bëjmë që të dhe, ato i të shka ka të nënën të nëse. Dojnë me më thanu, thmija. Që besa, dojnë me më qitë mileti, ha. Po janë i kojë dytë. Kush bapsoj me to? Baje, Besniko të kështë. Besniko? Pa e kote? E ti jemi? Po. I qëllës jeti? Atë mirë janë bre vlonë mës vetë, mës në lërshë zoti pota. Zorë me ta e zorë pota. Ta rritën e shkojnë. Si zojtë pëtërojnë?
Po gratë nuk shkojnë, gratë jesë i këto. Hajë shkojnë të nona ju, i cëllës jeti, i cëllës jeti. Hajë se ty bere disha sti, hajë top, hajë, të në qapën. Ja. Vaj, Ros! Ros! Ros. Habite! Vaj, habite, bre, thi, bre. Vaj, gjil! Gjil, mori! O, trok, gjilja topit, ja, rabi. Ja, o basha zotin, si me le qeni, si me i thirone. Bile me le qeni, dojnë e gjujnë me gurë. E muas me gurë, së më gjujnë. Ha, hajdin unë. A më thira i loke? Jo, bre, no, nuk thira ti, po grati thira, grat. E, gratë e tuja. Ha. E, ma zama keq. A s'po t'ngojna? Keq. Bo, bre, posh zotin. Hajt, hajt se t'ngojnë, hajt. Joj, ljokë, ku shëllë në nënveshin plakës. Hajt, hajt se të gojnë, mos ki gale, hajt se të gojnë, mos të mërzit. Hajt, hisë, ko gale për ata. Hajt, nuk shkova. Nuk hajt, për nuk të tjera të june. Se kom shumë të pulla që atë. Ne kanë marë gratë sundimin. Ne kanë marë në përkom. Ne rau dreqi. Së ne kam e të fije burrije. Ja, vetë e kemi fojnë, vetë e kemi u borni në krejtë. Sot s'din tjetër vetë, më tha gruja, i thash gru s'vala. Po shkoj për bëj këtë punë më habet me gru tërë. Djemë ka qërtu gruja. Asë një përbe nuk e ndjeva të i thonë, dje e reha gru. Këse kemi po zanatë, që kemi traditë. Pazëllat. E akum nisë, po i këqyri njerëzit, u s'ka po ka përcinë gjindja. E kur përshën dhe një, me gjithë masit, me të sokolit, po thëmë e halal të kodë, vre burë, të jetë a man burë. Boni patë dhe musteqit, si të ujtë bura kuqit, po ma knashë pjetë. Po thëmë, kjo është burë, tamam, as i burë që i kurim shën dherës, kërset pëngjeri atje. Pra do ditve, isha po djemë, pazar gjove. Kur për sho, një farë qyqon, një farë mëzvet, një farë minoku, që ka që i mogën, i bërtit i gruz vet, i tha, shko të shpia! Hop! E kur vire në shpitem, pun për muve. E u thash halal të kohë burë, bë! E ti afrona, thom, merhaba, tham, merhaba. Thom, kofsh turk, a je shqiptar. Tha, kofsh a turk, shqiptar jam. E vallohi ma buni që. Në bëkom kohë, po dalë në përmeqë i arana, në për oda. Mirko, greqare, hajtu, e qofë, kune! Ah, kuj, hajte bo, hajte bo, hajte bo, hajte bo, hajte bo. E po dalë në përmeqë i arana, po anë, po i në për oda, si diku që është ku burat e për oda, me bu muhabet. Po asë oda, së si për para, o shanë zotë. O ditë për para që farë mua betë jo bo nërë. O ditë kush mundit me hi nërë dhe që ka folet nërë. Sëtë zotë t'i larujti. Edhe kur më lehë në përoda, flasim për gratë, flasim për shtrejtimet, anë konë gratë tona. Asë mësë papsh, asë mësë njefsh. Ka njerë bile porim bashkë bura e gratë. Mësë zëmë ma keqë. Në përoda ka nëjtë burat, ka ndohë pleqni, ka në pajtu gjinën. Me bo mu që union dino dhe me thonë, a kini ndi bura, filani, filani, shire me zveti, a ishin vra me zveti, merë që o tjetë i thotë, e kanë thirë milicinë. Ja. Vetë që mu më lerë gjindja, me bu më abetat punë, ka dalë më rëthejo, hej, ka dalë, po më gëshë më të flerë. Vetë që mu më lerë gjindja, e me pleçnuat punë, këthejnë burat e botës e e thrasin milicinë. Ja. Mas haroj, unë jëmë Sadri Lapioni. I kom tri gra e një torishtë një. Këtë kjo s'ka përshini, kjo shpi e kjo ku e kjo hamba, e kjo koshi kalamoqit, e sona atje, e kjo per, e kjo bar, këtë jo të mija. I kom atje për mas ka i rafë atje, këtë është i jemi. Ati nërën tjetër i kom edhe do të... Zabele, do livore, do ore, malë bolë, tokë bolë,
gjohë bapë, po kush me punuës. Vesh du qofë shi dekit me punu tokën. Vesh du qofë baba e mra me t'i pa shpirt me punu tokën, i me thi. Hejdo! Hejdo! E, baba e mra me t'i pa shpirti. Martoj ko gjakri. Ah. Ma pruni grun e par, rasa. O, pasha zotin. Gru e mirë t'u rasa. Ma pruni baba grun, edhe boni rahat pak para se me dekë. Hajde mërë këtë qërë mërë, hej! Jetë ko mërë qërë, jetë ko! Mërë këtë qërë. Hajde mërë qëftam dhe, hop! Hajde! Të qërë! Ja! Të boni berbon! Raza më dhurë kërë mirë bol pasha zote. Po do është i zote e janë i sënë smika. E nëse me mërë smija shpesh, Njo, e, njo, e, njo, e, njo, e. Më zve, pun shumë, thmi shumë, më lodhë gruja me tekë. A me shku të gjoja nëharë mas pari, a me gatu, a me që bukë nërgatëve nëharë, së me kibera tha kutë në punë për njerë kërqysh. Më lodhë gruja më bo, si ajo fshisa mas dire. O valoj, si gjenazë më bo. Kur këm dashtë, këm mujtë mjaklu të alkinin, po tutë, heqi po ingjyra. Heu, thash, bre, ku do me mde gruja e me marrë në qafë. Kisha që ka me bo, cilo, pështilo, hajt, thash, punëve, pepoj mu hapet kitë punë me njone. O ljodhe, i ljodhe. Jo, jo. A vazhite, nonë? Jo, jo. Po i nonë? Poj. Qka me bo, bre, nonë? O, nonë, kjo gruaj pasha zotin. Po tu da mës po dese pa na fikë. Thmi shumë, pun shumë. Kur qysh të po mundet, mire thaku të ma. A di qka bane i loke? Ha? Mere dhe i gru. Me marrë dhe një gruaj? Po. Haj, mës po bohët pak si tepër, bre, loke. Jo, i loke, në bohët tepër. Po shka thuj kumares? Në ta gjonë nëj qik, ose nëj vejushk, e mele. Po thua, ha? Ha, se ti dhe pat ngu nuk e ljo, ha? Po thua, ha? Ede. Vendosa me ngu nuk. Thasht ty dhe për mor edhe ngu nuk e ljo, në për tjetër. Dhe i sa me ndimu kësoj të parës rrëth punve të shpit. A, u ljo më thëjnë? E thëjnë, qëja më në. Në një mes, o kërken, s'ko më vla, kom në kushërë e krabat ljarë, po pshhh, s'ko hajt për ty. I qëva fjallë kumarës, i thash ma gjithë nëj qik treja, nëj vejush treja, po nuk e kisha halën të kumara, e kisha halën të raza, qësh mi kalzu razës, është e fështirë thiju valoj, që t'shkelme, është e rceme. Një ditë e nëzuna i thash, qërë ko prefisnik i thash, Po që ti dhe rërta ke veqë i po më dhejmash. E kjo gruja e dytë të botë si motër e të njëman rrëth punëve të shpinjës. Valahi, nuk u idhnu heqë, nuk i me të hatri heqë. E dhe, bile mu dukë si më gëzue. Kumara ma gjetë një veju shtreje ma prungit e shpinja. I kesh pas dhejkë buri e kesh pas lënë vetëm. Valahi, bolle mirë ndullë haminja. Ha. E vysh me bolë, punëtore bolë. E hjesh me bol. E o thash, ku do me bo zoti qirak me ta. Po pas na fak, që jo dhe ka i far fakiri, e kalur dherë kitë robi, po na fak teme. Veq, një sen nuk ja begeni sa hamitas. Kesh ke bre diqysh qëtet shumë, shumë kesh. Diqysh si mu hingjeriz, ja, ja, e, si pulla kure lëshon vonë. Kër hina natën e partë e Hamidja, si hina mranda, ishko nuk në shtratën pritke. Po, më pritke. Si hina mranda, bo një brof e këtin, kam ve u palue. Qohu, thash fisnike, qohu, se kem përhet para sunas ti, kërë e janisi ke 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 ka, ke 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 ka, El hiç mürila, el hiç mürila.
O, na boni zoti kare me ta. Ajo, ki, unë e nona mëllet e pullat, se kujtë shim që përna vjetë dikush pullat. O, pasha zoti, ma shumë ishim me pullat se në shpi. Mishë edhe pullat të qytetëshin me neve. Edhe kesh ke vironja për gjithë shka. Pak me fol dikush, pak me kesh dikush, ajo, ki, maj, zotë më zdetë. Mëre luka me ro, pesa, ori, sofer, ajo, ki, zoti kare na boni me ta. E të ajo mësu? Valla jo mësum që edhe ku kukoreske, pula ku kukoreskin, nuk shëshim i këqyrë. Thëshim njëmërë ndashtë Hamidja po kërë. E. Kjo gruja parë, Raza, e, përju që është kjo. Qërë këme bërësynit, si me thona peshe, që është po kërë gruja jote. E, shesha që po knaqë. Një ditë, isha ty pasit të mbarë që, kur erë e më tha. E, vallohin, bolle mi e nga ka dalë njusja. Po kokorizët si pull. E te kur po kokorizët si knus. E njusja si pull, Allah, Allah, nga knaq. Oj, rrës, po vallohin të me metë në dorë, ha? Ale, thej qopë. Kërësoria, gratë i dajtën punë të shpisë. Punojshin dyjat e pasha zotin e mund shpia për pjezër. Edhe në vetë edhe Gjoja, edhe Gjindja, e tonë, bëndiru po, edhe Raza, Raza kruja parë. He, fëju që është ajo, u përmirësua, u trash pak ju bu me, jeshme se sa që jo konë. Tonë natë mira të mundë për pjezër e thash pasha zotin du mu kratë. Në vjetë rëva si jo ma mirë po, krytë më të motit, Hamidja më bonë një djarë. E të nëjë mas më të motit edhe një, të nëshin një qikë, që ka me kalzu. Për 6 vjetë, mi rëndisi 5 fri, e punë me dorë, mo, thiju, në preku. Gjithë ditën e lume, të ngoa mas një vërtet. Po dhe kjo gruja e për Raza, a si për i natja, si mës me dasht me janë shumë në kësoj gruz dyta, nuk e di, po dhe kërë nuk e ndoni pjellët, edhe kjo pjellë ke për vjetë. Kur të këqësh, sam shere qërë sytë, më mo shpia me thmi. Kur të këqësh thmi, oda plët thmi, shpia plët thmi, abori plët thmi, hajnë me det hajnë. Punë me lanë gratë mu e dyja të lanë manzëlla, punë me dorë mu e njën asë prekte. Na, asë dëshin me hibile, u bona vetë bacitë. Vete mirësha lëmë, vete mirësha bolica. Mërë vetu që qëra puna, shko që me praqit të labashna. O, vallohi, mu thaj ke fryti, zvjerë kush ma pru një pi, kuj me pi. A buk me pru, zotin aru. U këthesha pijare në kësham, po i pasha zotin si me halë jetimi. Dy graj kisha, mas di se me konë vejan. Ja, thash kështu nuk pa. U tranova, janë i si mu shpijat e porzët, maru në gjoja, maru i mali, thash do me më shku krejt pashtë. Qysh mja bot ty, be nuk tisha. He! Mendova, mendova, thash, haj, thash, se ty me marrë një roktar, a një hyz me qarë. Bot ty, be thash. Pa, Petre Vlas, pa nërkemendja me marrë roktar me hyz me qarit. A merët ma është një huj me pute shpia me lonë me gra, e vetë me pru gjithë ditën e pararën e përfush. Nuk ba, bre Vlas, më s'mi ditë njërë që më bote shpia. Silo andej, silo kënej, zdisha që ka me bo, thëmë. Hajtë, thotë, flasë edhe njëherë me nëmonë, që apëm thotë nëmona. Në amore, së drejtë. U amore, pasit. A po munësh? Valla që ka dole. A po të një markosh? Ja, ty me këtër kosh. Munësh, munësh. Munësh ti. Qështë po thunë një me apo?
A peshin që shtu zbon. Na shkoj shpia posht. Na shkoj mall i posht. Amide. O ti njeri që na vone. Shkoj e fol me nënën tone. Me nënën, a? Ja, prej e mbjasi. Kështë më dhe! Audioza i do. Oj, non. Oj, Ljok. Qka po thume bo, bre, non? Për qka, Ljok? Po qysh, për qka, bre, non, pa, po që që shkoj shpia posht, na shkoj molli posht, na shkoj në gjoja posht. Oj, Ljok, e po. Unë një me e kom dy gra, po. Qëri? Oj, valo, e si me kon veja. Pun me dos, prekon, mes të mine vetë që. Oj, Ljok. Krejt, pun t'mi kalon, nuk e. Po që farë mu të buri, jo mune që do t'mi mjeri lopte. E që më rëzrej? Mi mjeri bolincat e, mi u qit pulave, me shkurtu druhe, me qit ble. Sub kame tjetër brelloke, veç mi përvjel turt e me hinë magje me gatue. Vallahi, bërdjali, jam s'kishe pas fije i këbali me të. Jo, brelon, hes pata i këbali. Përse, me së mdallë shpjeti, pa ta pa një grut hajdit në këtë shpjeti. Qka po thuj, Lor? Oj, Loke, djali jam, mërë edhe një grut. Me marrë dhe njo, ha? Oj, Loke. Pas, joj, Lor. Nuk po bëhet pak si shumë, ha? Jo, i Loke, nuk bëhet shumë. Veç, dash me ja po hajrin atë i gruja, me zbën fime ta. Me zbën mose, vallahi, me se pështi zotën qëna, ne me të në fmija. Me marrë dhe njo, ha? Po, i Loke. Paj, vallahi, brenon, mire ki. A tu ta mës po bëhet shumë, brenon? Jo, i Loke, nuk bëhet shumë. He! Gjë, brenon! Sejnë! Po e ras, e ndive që ka tha nona? O ti njeri në të shpate, po fort mi gave në anësate, me betere, me zanate, e kam të trashe trupolake. Po e ras, o vallahi do me metë dorë me ras, vjesha po më shkruna, e që fta më bëllë, e po më zaje bata, pa, a pak ka shqiptarë Kosovëve që dhe ti në tulli, kjo shpia sa dy lapionit, kjo shpia ndeshme, e kur kështu vjesha s'ka shkruje? Ka fiju që jeti, e që mërë dajtë, hello, hello! O buna të lashe, nuk t'i që s'ka me bo. Gratë e mija, gjithë ditë me lume nga si në mathmive të vetë. Jo, mule se një unë diranë bunarë, jo, mule kërë ka thuj dorën, jo, këti po edhe më krytë, jo, këti po edhe mbëtha, kryesore, harë pe tyne, mo nuk kisha. Pape, s'ma merë ke mendja me marrë dhe një grue, po bëhet shumë bre vla. Merë një grue, le thmi, bënu kalabalak, le pun të shpis. Merë grun tjetër, edhe jo bëhë thmi, bënu kalabalak, le pun të shpis. Punë zingjiri, thash kjo punë zdo mu kry kor, el hyq mjërë la, thash e pas na pas taksirat. Pape, s'ma merë ke mendja, kur qysh me marrë dhe një grue. Merdova, merdova, cilu, shtilu. Thom, hajt, thom se du me ngu në unën. Se edhe me Kur'an e kemi posh me ngu në unën. Valoj, me më pas thonë, dikush tjetër, merë dhe një grue. Ishra belemi muë. Shë thonë, ma pas ka i nati, e pas na dushman. Nuk po ma dhe ka të mirën. Po kur në unën a thot merë dhe një grue, valoj, bërë që një jemi me ngu, i qova fjallë kumarës. E i thash, hajde bërë kumarë një herë. A po, e nona po më thëtë? Po shë a zotën kumarë, edhe unë e kumë dashë më të thonë. Ti, një mejti i dyra, po hajrë për ty në zemë ka shë. Valohi heqë. Ha? Jëtë. E ki bon edhe të vjetë, he? Bash që tash ki nevoj për një dërru. Ama një dërru që pësyrë, nishti. Po thua, a? Jo, jo, ti qështë dush. Ti qështë dush. Vi që edhe ne una o ka thët qështu. A pa thët edhe ne una si unë. Hajde pra, na kofë për hajë. Hajde hajër paqë. Ve qërë këmarë. Ma gjeti ku një vejushkë tre e të mirë. Ve që nuk bëthë mi. Gjojë edhe njo që e kalë shumë buri që si ka bo thmi gruja. Se qërka, bo një mpollë dhe gruja e tretë, qëtë hadhës më hadhë.
Ma ta thonë drejtë, kumar. Bashë kite prume, ta thmi. A, bre, kumar, po puna zotit, bre, bre? A, puna zotit, po, ka qitë pak. Edhe këtë katonit ja ka njës mu ma hitë me ty. Gjë? Po, edhe këtë gjë ja ka njës me duhe hajdare. Se, qka po thonë, ta? Qka po thonë, ha? Pa më vjen keq, bre, me të thonë. A, gjë? Pa thonë veti zotit, sa drizeza i boni tënë, ta thmi. Qe? Po, bre. Isha një ditë që të të qitë ple, e ka përqynë dy vetë aty. Po në morë, Sandri morë, paqë, dha po ti morë kosh. Ka, thash, pijë, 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 të dhe me. Që ty në bre se bojnë hajdora. Bojnë atë hajdora ata se s'kanë, s'kanë kanë me bojnë. Kote, po. Vizmërko, gëmë minë është ka patë. Hajde. U e këmë të gjithë ku morë aty një nëse. Që ki me bo be në krytësoj. A, di sho? E sa për fmi. Më zbojnë heqë. Ama që t'bë hësht në ryshe, e në hësht mirë i lahë ku marë, pa të tërëri! Që i përkom shka t'bëj? Mara, lujke hajgare me muhe, dhe që dhaje di ke që më nga zepismi. Nejse, shkoj ku mara, po u bo një muj, erdha petë. Daniel bo. Asmi të robeta. Vapër hajtë këpë, Sadri Lapjoni! O hajtë faqë? Për hajtë robë i ri, Sadrija! Vërgë më përgë, ta ka gjithë ku mora një njënëshe, që jo dhe shka tundi, po kretë kjo në hikën më të morë lakmi. E, po shpet një, hajme të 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 kumar. Valla i në kumar, ku e gjete atë vejushka shpet. Vejushk? He. Pa vejushke? Jo, bëtë, jo, so vejushk po qik. Qik e re, qik e shnër si mëlla. Po, bërbat. Ha, bat kamiona? Ja. Po që jush qik vrav, zotit vrav. Po, qka me boni me qik bërë kumar? Qka me boni me qik? Qka me boni me qik? Ishtë më s'ki gojde. O qik, o eje, po, kumar, i ka do behone. Behone? Po. Qa behone, pa? I ka do t'meta. I si mi ka pak si strepan, sa gojde. Po, kumar. E kom dit, ore që ty. Po, kosh pijak qyrë syt, pre, kumar. Po, bra. Po, qka po m'intereson mu, sa sy ka, qfar sy ka. Falajle, ku ke pati shqiptare, mi jak qyrë syt e gruz. O, kumar. Nuk po pengojnë mu sytë e sajnë, ja? Pra? Vjetë e sajnë po pengojnë, vjetë e sajnë! A dhe kumar, po thash ma gjithi me ju shtrenjo që zbo fmije, jo këto? Qëre, kumar? Ike për dreqen, hejdo! Dere veqen! Sa për fmi, dhe ma mund. Që kjo, sa glon, fmi nuk të bërë. Po thua? E ka kumar, qa, e ka, si t'ka ju. E ka dhe gushen. Nuk e ka t'mallë. Pa ka. Gushen, ha? E, gruja. Që ka gushën, ajo nuk më përë. Alajle, kumar, ku për ti ti? A, kumar, sa glonë. Në unë më ka thonë kështu, në unë e jemë. Në unë, ha? Po. E valoj, bëllë mirë që kërë. Ha? E, po thom, e re, i bon putë e shpijës, a di, ma mirë që që kërë. Po. E, a, të ju që, hadi pyrë, hadi i kohë, hadi i kohë. Hejgjë për të reqen, hejgjë për të reqen. Hale, vërë që kohë. Kështu u martova për herë të reqen. Valohi, bilohi, mu me bubi, që kur ortakja nuk jo shgzu ortakës, që shgzu këto dy gratë mija të parat, Hamidja dhe Raza, kër e mora krun e tre. Po i valohi, tëm në pun të shpis, i bon ty këcy e ty kënu e në thasme fantasme. He. Në dit, u vanoha pak si shumë shirë, kër e dhe shpi, që ka me po, jo në halakam. Kërse defi, kërsozit e pësia, knoj gra, knoj thmija, e o, thamë! Vaj ras! Vaj ras, si ju! Hajko! Kime të reqë, si ju! Hajko! Pa që është kjo bre gruje? Hajde, dhondër, hajde, artë pa që borë, pa kemi dorë se ma ja, po të partojmë nesër.
Po qartë kjo brenon poshtë, zotin. A po të martoj i maj loke. Nga i mjeri, o ne mjeri, a? Po pse i mjeri, o jo? E tho, kame! Jes pas me! Allahi, bole mirë dur kjo gruja tre gjyla, ha? E, në mea në sy, e ka pak si të strenë, si tha dhe kumara. Po jo të strenë, jo, e ka gjysit koqit, gjysit ngullën si dyrbi. Ko këqyr, atje shë. Ate këqyr, ko shë. Edhe i silë këmrenda, si që kërë. Po, sot da ditë, kur flasë me to, nuk pedi, a po mëngon që ka po i flasë, nuk po mëngon. Se atësyn e shnosh, më ngullë muhe. A i shtremti, i silë të rrëth, si radar. Aj, ma zëllan, i mizme ka përcy, ajo mës me po. Po dy qysh, tonë vena përfitoj, na bëj përveriti. Tonë vena boni përveriti, edhe muhe. Edhe thmin, edhe gratë tjera, ortaket e veta, edhe nonën, tërve në bojë për veti. Ajo është i qysh, si me një farmagnetit përfiton e po për veti. Këto behone që i përmenda, edhe gushën, po, edhe gushën, ja shetë njeri kër e shetë për jetë parë gjyllën. Se më ndekë kër të shetë që është po folë, që është po kejë, që është po punon, ma zëlla, se e ka një farë tabijati që e bon njeri për veti. Po, edhe një mea si ta kumara e ka qafën e gatë si t'i lekon, edhe e ka gushën. Pa në qëfar gushën, to, dhejtë i jaka. E do këtë më sështirë zotin gjëna, si kur qurës kër jetë bulomacin fëtë. Po, heqë këto behone nuk i pengojnë gjyllës. Asha zotin gjylla, një mea është gjyllë, si gjyllë e topë. Sështë gruën, po është zjerë, rakë. Kër hinat natë, mas parit e gjyla, si hina branda për zohë, thash, vetë me veti, ueh, thash, qko ka e vogën dhe qko ka e rast. Kështu me ndoha, po s'po ta vaktas me folë, si t'jo m'hi branda, t'un ka buhë i gjyë. Aj, zohë t'i naru, prejë t'on ka dalë, dojë dalë bërfisike, më zve. Vallohi, si në shumë pesin gjirë, si me hi me fletë marush. Heo, thash, bre, ku du me dhonë shpijet. Thash pas ka sati dekës, thash du me dekë sonte në shtratë. E masin vike i natin dhe qa kesh krejt lapi e Kosovë e muhe, thonë, Sadrin e ka mytë gruja natin e parë të vetë. Ja, përze ja nisa mu halashtis me vetë vetën. Thash, unë e gjallë, sabah, me dalë, sot ty bejohet. Veç në dhullë përntore. Përntore që i vallohi deqat të. Pas kabre me gjyën, kesh pas kajt kjo shpia jenë për gjyën. Të nesër me, a ma pas të nesër me, me sapa, ti ka përvjel durë, e t'u ka shumë punve shpis, që hajnë me vetë, si motor, si me pasit raket, vrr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 r
tujke, letë që ki bukë nga venohë, bërton nga punti bojke, e setë nga këshom, mlajke e mërujke. Valoj, ta zote, qera, këto me bove këtë grue. Kuj pun ndorë nuk i la. Krejt pun të shpisi mori për si për gjyna. Edhe mirëtha ku mora. Pasha zoti, sot nga di, krejt shpia jetë, robe thmi bojnë ben kry gjyna. Edhe thmi matë vogël me thot, me njerë thot, pasha kry të gjyna. Ja, thash, do më napo zoti, qera këtë këtë grue. Edhe jo veç pun të shpisi. Mazëlla, dule dhe në barë, edhe në barqe. Krejt të perë që pishinu. Krejt e ka mjell e ka shartue. Krejt kitë bashkë e me dur veta ka punue. Qka ta mërmendja e qka s'ta mërmendja, gjyle e punon me dur të veta. Edhe krejt i punon, po bozhur, po ankue. Asni herë përze, asni herë nuk e ndjeva t'u ankue. Asni herë nuk e ndjeva t'u i bërti do një thmije. Goj ka e nuk fletë, sy ka e nuk shetë. Pa i valë mahi, kofqun do një herë, Hazreti Fatimia pe i vorit, që kjo gjyllja jem është tajim. E u thalë, bre, ku më boni qëra zotë me këtë gjuve. Dogre me folë, këto dy gjatë e para, Razën edhe Hamidën, i harova krejtë. Bile mas nuk ishesha me sy, me të nëndrojt, thash mas mime dhe të thejnë qafër katë dohën. E pa që a gjyllën, se të të sovrinë këtë dilja. Një vjetë për Zernova, si në gjenda. Po, nuk ishtë kruem u knasë njëri.
Një vjetër nova mire ma mirë, e kryt më të motit, kërt e bineq. Po, po, bineq. Qysh ke gjylla me zoja të na pun të shpis, dul me zoja dhe në pjell. Me të parën e bineq. Qike t'jallë. Ma ftofi, ma prishi qefi, thash tash kjo nga mas kopilave vetë, e pun të shpisi lenë, edhe pasha zoti thash, apet me t'vjetër, apet shpija me të porzët, u mërzita ko gjafo. I qova fjallë kumarës, e i thash, bori selam asaj nonës tonë dhe thuj, se ndoshta një me gra që i kanë gushë nuk boj thmi, po po boj kanë bineqë. Po apet nga bova, nuk dulë që shmendova une, shuqë zoti që nuk dulë, e, gjyla jetë, bineqët e vetë përze, svi pas gjithë në grashtë bolicave. As pes pare për ta nuk e varë. Pa që një mërë tharrojnë, mës pa që një mërë, punëve të zëtët që dilet për para. Jo la bineqët, në nëse e ortakeve, e t'ju këthy punëve shpisa për. Dile po mdokët me një hygjënë edhe matë ma. Ja, thash pasha zotit, boli zotit qëra. Ej! Mijon! Nuk di kur gjo. Ka 10-15 gjama se cilin mujë ndroj. Krejt mi thejt mija. Më spekon unë dhe shpia jem. Aj dugoj qia atje po tjerë. A i gjam presi, lirisht kish mujt me mshel dukojën. Vesh pe i gjamëve të mirë nan e boti dare fort mirë, bile. Bile mora vesh që edhe po jem ka pare për sadak pe i pareve të mija, dyne e familjeve të rezikume. Kujtoj që i kom 18,000, po ty dhe ndisha bashkë sa i kom. Ku po më vinë për pu, me marë dërja, me mdimu diçka, po mdali pak. Kur për vje vakti mi u ble libra fletore, për më dalin ma shumë. Kur të qysh me biranë? Për në do kohë, një kojshi jemi këto, ka dalë në shkut i ka përru dhe me grune vetë. E shka ka bo, i ka marrë thmine vetë, i ka shumë në bortemi. Ate më përzi me thmine mi, hajtë diri fjellë moqë. Kretë Ramazani, i kina majë thmin të kojshis, e ty bërë e pa qimdi. Kur e rëtë bajrami, i bëna thmin të tupë, që i kemë zanat mi odhën pare për bajram, pia për pare, ho, bre, po mdallin dy tepër, e vev, atere mora vesh historiatin e tyne. Mu ka mush mendja, tjere herave tjere, unë i kom majtë minë i kojshive se kom di. Po thom, kujtoj që i kom të mdhejnë, po ty bendisha sa s'mi kom. Ne bo mu s'mun njëndi, për dy ditë tërë s'munin bo s'pia si bolin. Ne bo mi adho njëndi, i si besullaku, ndo një sen. Më një guri koftaj, do tënë dhe mi jodhon një sëj, se zoti kahrem banë. Këtë probleme kom edhe me gratë, do këtë me full kësoj gjyllës, grus të rritë, ka herë po vjek zemra, mi jodhon do një sen, po valohes, po gudzoj. Mi jodhon kësoj, ju ka dora tyne, e do të mi uble trijave një sëj, se me bo më smeko një sëj, do të me dalë me upe i shpije. Me më shku me ndja, me marë një si besullaku prerë, po e vlad nështë, ki që me marë prerë, me dashte, e saj mirat. Po nuk muj brevlas një kof. Se që, që qërë, që qërë, që qërë, qërë e vinë të të mimo, a mahan të të më thmin prajnë pashë zotin. Ne bo me gabu me thonë dikuj ka ma cigaren. Të të më shkrepë sa që i brita më rasër ftyr, aj që on, aj që on. Me uj me pinu, ku dhe me njëpë shpite mujë. Se me thonë ama një tasuj, të të më tasë am rasën të goja, edhe zini besë, ja do të me pi pej të të më dhe kapak, jasë bënd ryshe, kalë shpia. E ku po pi uj, dhe në fi pak ujë që ka dhe zoti, unë e pini kazanuj, si bolita. Zoti karëm ka bo me ta. Dhe për në thëmë, hajte baba. Shqiptari, ka lajt dhe në krymë një gruet, 2, 3, 4, 5, po me thmi o zërë pasha zoti. Sa herë dhe në koha mi u blef libra fletore, shkoj me traktori u blef. Si ty ben më i baj, ani sa librezat, ani sa i zvotat,
Aj, zoti narujt, aj, zoti narujt. Mëzve, para do ditve, edhe me nejti mi ka teshe jona. Edhe bol mi nejti gruje, bobo habete, u qu me shkue. Po kur dun, atje të obori të dera, e mur një mold kuqe, e edhe një që si bëth solo këtëm. Nejt, thët pas tezja, haje se t'knaq. Ja dha djallit mollën e shkoj, po gazepin ma la për mas, gërgjula pjo, shtri gedrit. E të qunë mërë e vla, 18.000 dëshën mja marë mollën ki besullakut vogën. I kënë nga në përobarë, në përshpi, mrenda, jashtë, gasin tonë mastim mja marë mollën. E të përzin edhe gratë, e ti cakrun fjallët edhe gratë, e lë hyqë mëri le a thotë, të lezi traktorin e shkoj për djevë me bli mollën. Po gazepi ishë që gjojshë a mollën të kuqe, sa e molla ke e kuqe, kish veç së molla të bardha. E mi ble molla të bardha, e disha që është bati hava. Si mës mi ble, se nuk i pranojnë. E ti rash poshte për pjetë qashis, brena ton, bren kiton, kur të s'ka molla të kuqe për t'je. Silo, shtilo, haj, thom, hina i mora një 15 kila që së molla të bardha, thash pi u qoj thive. E valohi, thash, që nuk i morin, pa i re, ty i bene losha, ha. I mora mollat, Ela të shpia, i bon athmin të trup, të edhë, vëp, i arisa për jepi, hoti e, hoti e, hoti, tërve ka një murë. I murën e nuk bo zohet, edhë, thonë. Po kërë u dhash mollat këtyne, a i bës të loku i vogël që kish mollë në kuqe, i arisi po pisket e po viket, e duhen e një mollë të barë. Hej, thonë dreqit, thonë, të kapi një mollë të barë, thonë, na, thonë, dhe të ha dreqit, i apje një mollë të barë dhe fina. Si t'ja ku më dhonë mollën e balat i besullakut, 18 tjerë kanë këtë për pjetë, i do më nga ka dy molla. E tu i dhënovër e ti djarë. Pëh! E te kapi një thupën, e t'ju hiren, edhe thmive, edhe grave, edhe lëbve, edhe bolicave. Mërë dhe pullat do shta mire, po s'mujta minëzohë. Pëh! Po thomë, une me gra, s'kom kur farë të lashe. Une nga zepion pëj thmive. Për ditë zotit pjellë dërje keqe. Për ditë zotit bodo i taksirat që bjerë muën kryje. Ja. Para do ditve, jo fërtë mati që tash. E kishë morë, që kjoa, s'di që di dreq. E kishë morë diku një masë të vogël. He u thash po matë se mirë, koka elmova matë, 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 matë. Aj, zotin aru që ka u borët asaj matë, masë vetë. Tu qunë tërth mija me ndjek, mija marë atina matë. Hine për oda, ngare për soba, shkallë për pjesë, shkallë të poshtë, në barë, jashtë, nëharë, gjithë ka, në tranunë. Veç këtësha, kur do në mërëzhu shpinë. O, pasha zotin, e pas këtë shpinë temë, bole keqë është. Topat e bugarit s'kanë mujtë mërëzhuë. Topat e partizonit s'kanë mujtë asme në qepë. E tharë që, do në mërëzhu thmija, ty nga masë maci. S'lanë sen pa prekë, e s'lanë sen pa rëzhuë. Na shashtrisën krejtë shpinë, e mas shumë të shashtesën atë macën e ngratë. Ose da di drilët e ngrata si me majtë strujë. Kër i shethë minë, si me parushën. Bon po tere, s'lartë gjohë po bon dikur, dule në barë. Dola mas t'yre po këqyri si. Veq i kom po, kër i rështu e si këto frontë. Njëjtë madhë, njëjtë vogël, u bo reshtë, vëpë, e këqyshin katundin. E këqyshin katundin, e t'yun shumë katundin. Pasha zoti ma që ke mollin kërë pat marë Gjermoni po djevën. Si Gjermoni, shku në set cili me gjithë ka një matë. Moj me të bobin kuran që para tjerin të, kund matën katun nuk lanë për një me një i pru shpitem. U mu shpia me matëa pëllot, bëjshë e bi pazari matëave është. Kutë këshësh matë, kutë prekësh matë. Vjen me fletë, matëat mi tyje. Unë gjithë me unë gërbukë, Maca këtër sofat, ja, u tranuva përze, edhe që atëhere bërtite dhe thash, du me bo, qka s'ka bo, kosh kitë Kosovë. Ne t'kesh me mu lap e Kosovë. Kretë Shqiptan t'i shunjë grot, u thash, du me lëshu e thminë, tjetës t'u kamë. Ta ma përze thash, ne t'i hatë drejqa të dy grot e para, ne t'i thejnë qafën me thminë e vetë. Ta ma përze thash, mërnovë, gjyla, ta ma përze thash, kjo dy njeko ka e mirë e hjeshme, ko një ditë edhe me nëjtë hodja i katundit, e valohim buri të lashe, qitin të lashe të re.
pak si me pun. A dhe për harë kohë thosh? Je marrë me thonë se je bërçle me marrë edhe një gru. Kafën e pasket mire, Ljoke. Edhe një grue? Po, edhe një. Duhet mi bon katra. Ma bre hoq ka shtort, pa pak po doken bre hoq i kom... ...tri gra. Me marrë mi bon katra, me kesh me mu e lapi, po djeve, kretë Kosova, mu bo prala ty njës. Ski qare. Me Koran, muslimonit i takojnë katër gra. Me marrë një grue me rënue, si kretë dyjeja, është kretë në regull, edhe se vapasht. Me bon dikush me i pas dy gra. Apet është në regullë, ta më nështë. Po me bon dikush me i pas tri gra, duhet me marrë të katren, me mush nërmen e Kuranit. Ma bre ka shtur? Ujdon, a pendi që po të thogja? Oj, Ljoke, vallahi, për djali jam, mës ma marrë zoti shpjetin, pa ta pa që morë një grunë. Ke, vallahi, bre lonte, ta mërë ti zoti shpjetin, unë e musha shpin me gra. Rritë. Hoxha shkoj, po mi la një grot grezi mas viti. Hiqo prej, hiqo. Si me thonë, mi la treshtit për mas. Mos me ngu hoxhen, nuk bën, e kemi bërgj, po qëfar mut muslimoni jo mund që nuk e ngoj hoxhen. Nuk di, pasha zotin të lashet ma dhe jo mra me ta. Nuk di qka me bo. Për amanet hoxhes, valoj s'du me ngu hoxhen. As nonën, jo tyte, nuk du me marrë dhe një grue. Bali kontri, sa për i dare, bal ndani. Jo tyte, e sa për fmi, që po keshin me mu e po thonë sa drila pioni i ka tri grajë një torisht mi, po në flasi që ka donë. Po e një kotë mi e mi, ka doni, ka doni, hajt shpejt, shpejt, hajt, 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 diri ko, diri mas bovës, hajt e bovë, hajt, zbëti, zbëti ma gori. Diri to, diri, diri, tërë, këtar, këtar, që? Stjetë për jemi, shuni, tjoni, le thotë kush që ka dorë, se, pos patë më thmi, vjen e ushtarë, batani, beri valha, nuk më prohët me magarë. Kërru. Ti shoq, më falë poshë zoti veç pak. Merhaba. Merhaba. Kusho dhe kështu? Rahimi. Rahimi jo dhe. Ra me ti pa shpirti. Po, ti dhe Rahim. A e Rahimi që ka pa shpirën të mullini në allë atje. O, që, po, vre ra me ti pa shpirti. Po, ala kon mas veti, farë thmija, farë. Vëlla, jo, kërkon heq. Mi s'ka pas kur. E kalon veç një grue. Qyqe vetëm, pike ka, po të zotit e vlau jem. Po, po. Ani qaj gruja, mërë vlau. Ere e mirë, e male, e bardhë si bora, mos vetë. E te. Mos vetë. Punë e zotit. Po, po. Qështë ta? Grue retha, e mirë, e madhe, e vërë. This fourth video M1.